Kushi? 13 luan. Dalo se ke dorezat jo, mos ik jo shejtan. Prit këtu ti jo. Prit këtu se Po more do dy bëjmë ai doreza. luan, do bëjmë ne ai lojë tjetër olla me qef, na një çik kështu. Do Po bëjmë ai lojë. shefën, ha për shefën, më kënosh. Po mirë, ta mbaj qepën gojë 5 minuta, mos ta haje ta lër Jo, pishtin. jo, jo. Ta mbaj qepën gojë. Ti se mbaj qepën gojë ti, profesor. E, profesor, apo? Ja, profesori që është jep dhe mendje. Por se ka se ka ky profesori me ty lëviz të kohë punës. Po si që si kuni kaq, po si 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 shkrim e Po si mirë, si thotë, mbaj pishtin jashtë. I dali qepa kështu, bishti. E jep dhe mendje. Mbaj qepën gojë do Po të mirë, nxjerrë jo mua. Alfa, jo, Ja je ta bëj me avion ta fitoj unë lojën. Ja do fitosh ti. Ta fitoj unë këtë lojë, kam 4 doreza këtu. Për këtë betojmë, dy ka kaposhi, dy Mirë ka çfarë thonë çfarë, ai na mbyti çfarë, nuk e bëj çfarë na bëj. Ore, këtë lojë e marr unë, e kam unë këtë lojë shoh. O, Alfa, nuk E i me çfarë do të duash e fitoj unë se kam Valla, 4 ne do doreza. ngrën qep, valla, se po u çmendem më një orë, po, ha. Ore Do të Fabio, lëviz. Prit ta shohim pak qepën, çfarë qepe ka ndorë? Kjo ta është haj qep e qepën një. po me sheqer. Jo, jo, pa Okej, qepe- futën po, gojë, ma jo, si një sekond, kushtet sekond, profja, prita, pesë prita, o minuta. Fabio. Po jo mos është qep, shive, e ka prerë bythën para, e ka përdorur tjetër, tani s'ka ku ta hedhë atë do ta haj. E kupton? Po pra, bravo. Po valla, të kam për momentin valla. Hap qep, hap qep, qep të re valla, qep të re. Po ta hapi, ore, po ta haj qepën me sheqer o Fabio. Se s'të di, se kam ide. Ore, s'kam keq. Jo, jo, ajo ishte e bukur, ta marr në gojë bishtin jashtë. Ja, je zgjuar, e? Ore, Levis, bëj një herë për gallat një sekond, o vlla. Për këtë betojmë një sekond për gallat. Ja, valla, ja. E, e, kam vlla, e. Jo, se ti me me këta 100 tajbenët, mere me këta unë pastaj. Mos. Ore, bëj një sekond, o vlla. Po le se bëj me me për gjithë tjetër, motrën. Ore, po po super, e me me këtu nuk të ndjekin njerëzit, ore. Po Është e bëj. vërtetë, kjo që ta Jo, përgojë po është e lere vërtetë. tani. valla. Profesor, Ai shkon ku pastaj. pse pse gjithmonë profesor do më nxjerr keq televizion ti burrin? Ja, shiko, ti u fute ndryshe ti tani, e, për. Tani më nxjerrsh keq mua. Çfarë Se di ku e mendove këto, u se di si e mendove këtë me Oriana. bisht jashtë. E çfarë Po losim të vima po pa Respekt, valla. Tani si do e bëjmë, vlla? Pa dhe dënime të tjera, valla. Për vete po të fusi qepën në gojë, mos ta han, ti marr bishtin jashtë një tren ja gjuj. Babalja se Jo di. sa- treno, jo, jo tre, jo po i gjuan një kapele. Jo, jo, po i treni qive rob. Ta mbaj 5 minuta ashtu e Fabio? Jo, 5 minuta i gjuj një balen, unë e, se di që ti gjuj babalja. Mirë xhio. Po shok. Unë bëj time o ti Klevis. Nëse ban profesori të nim gjuhë unë ndryshe. Shiko qa ba bali e është. ore. Here Fabio, si ta bëjmë valla? Që doni më vëlla, me shep me bithën jashtë. Për zotin i gjë kupse, çfarë bën si Jo është një 3000 pikë. Ore, të ndryshoj qepën fare, unë se u çmenda. Mm. Të ndryshoj qepën unë, e nxora këtë qepë ropqire këtë. O Klevis, a ke akull aty vëlla? O, akull, po, ta fusi të koqet. Mm. O, Klevis, akull ta fusi të topet. Po ne. Akull, Akull edhe ta të fusi të topet. O, bo, bo, ku të veti më? E Po po pas tash e i ka... rrugë mua ti, valla. Edhe të Ti je me bëjmë... mua apo je me këta ti? Me topet sa i la i dhi. Jo, jo, ajo puna e shepes ishte e mirë për zotin, unë s'ndryshe mendim. Ajo qepës është për avion. Rëp ta vjoni ta daj ta daj bërzhit tani Ajo su. që për avion një, kurse kë me akull ose te koqet ose te këtyre, ose te sqepa, futet te sqepa, akull, e mbaj këtu. Kë? Akullin. Po, po me akull Jo po. se është e thjeshtë ata ma o babale, ma po Ma, jo. shepa. Sa është e thjeshtë, se me akull është e keqe, se ke provuar ndonjëherë ti. Po jo këtë me qepë, se këtë do bëjnë me me këta pastaj, keq Këtë fare. të gjëra. Po baja në krati, jo, baja me një anë bishti, mos e mbaj Jo, drejt. ore, papi, qa bëndi? Po si dalu këtu ta bën shitje s'del ti, o, profesor. Ti të dalu ta bën shitje ti. Po mi bëj një herë provë, qofse duke shkejt Po ose qa duke- provë po bën, qa provë? E veti provë, na, veti provë. Po bëj një herë E do provë. bësh me me apo s'do bësh? O sok, do E, hapi Direkt gjëra. me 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 këtë qepë Ore. të qire, që të foli kjo qepë, valla. Bëj një herë provë, bëj, u shoh. Mari Lushi, ku jeti më? Jere qa qepë të bëjmë. Ore, hajtë se u the mund mos bëjnë meme, o vlla. Hajtë se u the mund mos bëjnë meme. Qa i thua ti, ti, vllai Edi Ramës si do i thuash ti? Ku pjerdhin këta, po pan këta kështu, bëjnë meme direkt. Me thënë drejtën, unë them o qepën, o kapush. Ore, se sa bëjmë unë qepën. Po bio le ta qepën. Ju të haj, o vlla, ta fusin gojët ma në bishtin. 5 minuta. Po mirë, o mjafton ajo ideja kur t'ja shtjeri Ti ja bën ai ta fusin gojë dhe bën me dorë kështu. Po Fabio, mjafton ajo ideja kur ta hapi me atë dhe t'ja shtjeri qepës. Jo, po bëjmë qepën. Ta bëjmë me ngren qepën. Me këtë kështu? Po. E, Mos. Jo. si e Do shikon di se qepën. meme direkt. Shala, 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 ku ku këtë plak.